Все, я уже до дитя покладна кучишна. Кусом не мисли им цар свята школа стона шатьоля не гути. На школа и мисли и баш хвори в нас адеми, на бардоци и куксит. Ame bi, kara vezi ndër bajama, të bine vet, kshu e veti ama. Shkem me bi, si kja në fshan, kja në fshan e vet lat bran. Kja va shumë mre e lumnana, ty që nisë mre gjilpana, mre gjilpana në balkue jam mullë tash me kërkue. Shpa të bre bi, që lot i zori, ku ke dhe nja, ku ke zori, a po druhe mos mje harliz, që shte kja në ty që nisë. Fasha nana, nuk mund barsh të ndezet bia zhari. Do t'a di e zeza nan, pse ti vetë la shpesh me bran. Pse që ka mot me buza sheshe dhe nartim e zemra sdeshet. Nuk e gjam, nan, sa shgjam. Për po t'tham, sa s'kot si jam vra. Dhe që ka vlon këtë qërë dhe zonësh, vlon dashnisin bia nanësh. Nan, dashni jam ka më lis, pra ne kja e ti qinis. Tu thav t'goj, o bish po m'thua, ka shpit ti mi dërbue. Pa shiko me bikur t'una, se po bana i hirë t'una. Bana t'pova t'u ndalder, nuk m'ke pështim, jam me t'u shamir. Jam shqiptari, bish shqiptari, e këto fjallë në nësë për një bari. S'ke me m'pa ju t'u ndalder, si kujtam se m'ke përnder. As na nuk jam harlis, vese kja e t'u shenis. E që kanë zemër m'ka penua, a zha e deje nanë për mua. Filla nana tash më vërë, ti që ka nabër smirë si ashtë ba. Dërë me qilë në gritë në gojë, për drojë mjerë a mos ga bojë. Fëllë më i bi, më më lëndër grepa, mos më shëf gjamë më si do djepa. I kam luaj dhe i tash e mke, dhe lë pëndë vjetu ti sot be. Të pash alë shue, tash me më diftua, sepse zemra pesh tash shue. Na, dashni jam ka më lisë, për ne kja e di që nisë. Binde nana gjas kuptate, po të mirën ka hja dote. Murë me tamën e tha e mira, murë i vi, moj si prën vera. Pash një djele, pash një atë hanë, pash një atë zotë që kjele vranë. Ndifto satë, së kollë këtë zanë. Po shpar së kolli, thumë me nanë. Thaqë me thaqë se s'ma bandera, s'ma ban shpia, s'ma banera. Me lujtë me që me nanë maskuaj, si kam dha një fjallë kërkuaj. E po të thamë se ndendu të modit, po të thamë po me besti zotit. Të të fjallë me të ndigju, asë kam mend me të largue. Zemër ndysh nanë, së përëdaj, më lënë që ndisi, më lënë t'i kjaj. Ungët nana, lati pështuan, para zbi së fortë si t'ju zuan. Kaluen dit, e kaluen net, vajza ma me gojës për flet. Me gojës flet e nas mua, ratë të mira t'u lingua. Lingon keq në shtroj e deket, e shpesh paket edhe meket. Ftyra saj për si flëbore, mnash gjullpon si jek për dore. Për për nana t'u vënua, sheh për lëhurën si ashtë marua. El shon syt mi tha me mal, e putheve në bal. Nana vajzën t'u dihat, shpesh e ndjene, mërë jenë gratë. A një mëndë së dëmë në dyftua, sëpse zemra pesh të shue. Nanë, dashni jam ka më lisë, kja va mjaftë të ti që nisë. Kja va mjaftë, ma tesh që qëronë. Për një pëkotë kësaj fjallë në gorë, se fjallë tjera nuk më ndori, mina e shumë panë prapë ndori mori. E di duhet për si florini, me polihur deka janë rini. Koko nana kjanë me latë, se qanë gjithë më të me rëzatë, se që gjithë se nana në këtë jelë në këtë hanë. Merë polihurin që patë ejnë, bia saj kish pas kemë. Ku që zemi ta shenis, gjithë ashnin që e kish më lisë. Në kytë flamurit kish pënue, por asë qipës ndorë frarua, fjallë të herë. E ndërska, ja fjallën liri, me rënan shkrejt ap shtjelat bi, që pat një ovë tjetë të ashnin shtë shkrejt vësh për Shqipni. E një bia zanë mali, ju që kjanin drejt një djali, e për mysë mi këtë bujarën, të ndëroni bi shqiptare. E ty puthë në malevaj, njëtë flamur që dore saj, ditja që bukur me qenis, se dashni e kish më lisë.
Lidh një bak për her dashnia, për vendue të jesolia, për për kjeqë si gjabi, rritër vashat në Shqipni. Lidh një tokë si bashin modit, një të bia të gaspiotit, e për hërës të nëzimen vaj, rohë Shqipni e flamër saj! Bilbil Hereni iku nga kuksi për të mirë shumë. Me gjitha te, si këllë shifni, një marë nuk të zërë. Me këtën grapë së dikem, do të bëjmë ndarjen e çmimeve për poezitë më të mira të sofrës poetike. Ndarjen do ta bëjnë kryetari i jurisë Zotri Demir Reshiti, ilustrator Hedjeta Librave të Antarëve të Klubit Letrar, piktori Uram Batjari dhe kryetari i parë i klubit letrar Zotri Ismet Lecaj. Soj kryetarin e jurisë Demir Reshiti që ti publikoj emrat i fituesve. Të nëruar pjesëmarrës, të nëruar zgatarë, të nëruar organizatorë të këti aktivitetit të rëndësishëm. Që thëmë të drejten, shumë e kam për test të jam pjesë një jurie, dhe pse do të pranoj se kam qenë në disa jurie, por me gjitha të gjetëm një gjutë për bashkët dhe u përcaktuam për tri çmimet. Lexuan 30 krijues, nga cilët 8 ishin jashtë konkurrencës, ndërsa 22 në konkurrencë për 3 çmimet e para. Do të them që gjithë poezitë ishin të mira dhe meritonin çmim, por ja që duhet të vlerësohen vetëm 3 nga to. Shumica na i kanë dorëzuar poezitë. Unë ju kësha lutur ata që nuk i kanë dorëzuar të i dorëzojnë, sepse mendojmë për edicionin e ardhshëm të i përmledhim të gjitha në një libër të veçanë, në një botim, dhe të të adhurojmë në rastin edicionit të ardhshëm. Pra, juria ishte e pajtimit që çmimet të shpërndahen në tri kryeqendrat e rëndësishme kombëtare, përkatësisht në Tiranë, Prizren dhe Tetov. Çmimin e tret, juria ja ka ndarë në Shat Mehmetit nga Tetova me poezinë Trojet Shqiptare. Çmimin e dyt, juria ja ka ndarë Mirvete Kabashi Lekut nga Prizreni me poezinë e titulluar Mirë Prizreni. Ndërsa çmimi i parë do të shkojë në Tiranë për poetën e mirë njohur Kozeta Zavalani me për poezinë me titull Pergamenet e Përjetësisë. I ftojmë fituesit e këtyre tre çmimeve që të na bashkangjiten këtu që t'ua dhurojmë çmimin. Kozeta. Ju falenderoj nga zemra për këtë çmim. Ndjehem e privilegjuar pasi çmimet të tilla më shumë i kam marrë jashtë Trojeve Shqiptare dhe kjo brenda Trojeve Shqiptare më gëzon pa mas. Faleminderit dhe miru takofshim në edicione të tjera.
Çmimi i dytë shkon për autorën Myrvete Kabashi. Isha shfrytzoj rastin ta bëj një prezantim këtij punimi mrekullueshëm këtu, një pikturë po e quaj një puentilizëm modern që na ka dhuruar dhe na ka nderuar piktoria tashmë e njohur Valbona Karabaxhaku, e cila për fatkeq sot nuk ndodhet këtu, është me ne udhëtim në Turqi. E përshëndesim Valbona. Faleminderit nga të gjithë, ju OPR, njëherë dhe falenderoj organizatorin dhe juris edhe njëherë faleminderit për çmimin. Çmimin e tretë e merr në shapë vetin nga Kosovca, të cilit dëshirojmë suksese të mëtejshme. Urime. E kemi edhe një piktur të Zotit Ibrahim Skenderi të përraqmi. Falemderit zgatarit, falemderit OPR-s, ndjehem si banori këtë trevave, sepse shpesher këm kaluar, faktikisht si student, vjeshtve, në pojë për në Prizren. Falenderoj jurin që më ka dhënë këtë çmim, ndjehem shumë i lumtur, i përgëzoj të gjithë të tjerët, se nuk ishim më të mirët, ishin të gjithë të mirë. Shpresoj që takojmë në edicionin e radhës. Falenderoj shumë. Tribuesit e realizimit të këtij manifestimi do ta bëjnë ndihmës drejtori i manifestimit zotrina Servej Seli dhe kryetari i klubit letrar zotri Osman Bajaxhi. Bravo! Ftojmë Sheradin Berishën që ta marrë një djalë. Nëse është këtu. Neçmedin Qafleshi. Nuri Jenuzi. Fazli Ajupi. Talip Çengaj. Anila Beçaj. Kaltrina Dauti. Nejat Çusaj. Masar Sinani. Dritan Süleymani. Valbona Karabaxhaku. Bajram Gërdelaj. Por ftojmë orkestrën e shkollës Ilmi Batjari Blash. Ftojmë zotri Muhammed Kryeziu, nëse ashtu. O Bajro. Shkolla fillore e mes me ullët Cezaj Soroj, Bëllëvrat.
Vatan Bajraktari. Muhammed Selaj. Egzon Qafleshi. Imran Bajrami. Mynevere Hyseni. Xhenete Shabani. Zana Halili. Zotri Dr. Ylber Qusaj. Xhafer Qusaj. Dhe Nasir Veselio. Programin e sofrës muzikore e përmbylli me këngë të kënduara nga Masar Sinani dhe Nexhat Qusaj. Hala ku Shqiprin liris, andaj dini viri malesis. Kush janë thën pushkës revis, do t'janë dal o viro vëris. I bekuan ku vend prizrenit, i mer prizreni o poj pred vendit. Oh, yeah.